Gëzuar 7 marsin, ditën e mësuesit, gëzuar për gjithë arsimtarët kudo që japin kontributin e tyre për edukimin e brezave të rinj. Në çdo tref Shqipe sot, festohet statusi mësuesit, emri ti, figura e ti, që me hapjen e mësojnëtore së parë Shqipe sigurisht. Kjo është një nga ditët më të rëndësishme të kombit tonë, sepse thuhet që kombi ka fytyrën e mësuesit. Dikur, mësuesit kanë qënë jo vetëm profesionist të arsimit, për kanë qënë patriot, kanë qënë arsimtarë të dashur, kanë qënë artist, kanë qënë njerëz human, profesionist, edhe sot e kësaj dite, kjo figurë vazhdojnë të luftoj për autoritetin e ti, për balë një brezi akoma më të vështirë, për balë një brezi cili shpesher sfidon edhe autoritetin e mësuesve. Ka histori të ndryshme, plot histori mësuesish që të regojnë vështirësit e tyre në karirën e gjatë, ka mësues cilët janë në pension dhe ndinë malë për zilën e mësimit, për nxënësit. Kemi një histori në fakt shumë të bukur për të rëfyer sot, një çifti mësuesish me 40 vite karierë në këtë fush nga Elbasani, por historia është aq e bukur, aq e frymëzuese, ka edhe pak dhimbje brenda, duke patur parasysh që mësues Muhamet Kuqi do të na rrëfejë sakrificat e tij që edhe pas një hemorragjie cerebrale dhe një paralize të gjysmës së trupit, ai nuk u ndal kur. E vazhdoi profesionin e tij si mësues me nxënësit dhe ka një histori shumë të bukur për të ndarë me ne së bashku me bashortin e tij mësues, e cila vazhdon të jetë në arsim me 36 vite karrierë përballë nxënësve të ciklit të ulët. Ndërkohë kemi dhe nxënës në studion ton, të cilët do të na tregojnë se si e duan, si e përfytyrojnë ato modelin e mësuesit më të mirë. Gjithashtu do të prezantojmë një libër i cili flet për sfidat në për cilat është një libër feminist faktikisht, Gruaja e ngrënshme, ka një titull provokativ, se si një grua përballë një shoqërie ku dominojnë burrat, përballë një shoqërie ku ajo nuk çan dot, vendos të mos ushqehet më. Pra bër një lloj sfide të tillë me veten dhe me shoqërinë. Se si përfundon dhe çfarë mesazhi përcjell kjo vepër, ju ftoj të na ndiqni deri në fund të programit. Le të shkojmë tani në kuzhinë të gatuajmë me Albanën. Dhe jemi në guzhin ku bashkë me Albanën, e cila përveç se një shefe guzhine, poete, është dhe mësuese, gëzuar 7 marsin, gëzuar, gëzuar, gëzuar. Gëzuar mësuesi të parë, mësuese stime të parë, e cila uroj dhe shpresoj të më ketë ndjekur, mësuese Miranda, unë të përqafoj nga ekrani Reze Djeli. Gëzuar mësuese stime të jetës, mami tim, e cila është në pension, por një mësuese e cila më ka dhënë dhe mua mësim, kështu që e përqafoj nga larg edhe atë. Gëzuar, gëzuar, mami Tetjana. Kaq. Edhe të gjithë mësuesve të fëmijëve tanë, të cilët lituar, ju kemi lënë pjesën tonë të shpirtit, për të, jo vetë për ta edukuar, por mësuesi sot ka pa tjetër një rol akoma më të madhë. Është roli ti për ta edukuar, për ta mbështetur, për që nasë fëmijëve. Dhe është roli më i vështirë. Është roli më i vështirë, sepse aty nisë nga jo letra e bardhë, aty fillon fëmija të shkruaj dhe të ndërgjërsohet në hapat e mëteshme. E vërtet. Gëzuar gjithë kolegëve të mi, gëzuar 7 marsin. Unë e palodhshme e mësuesve, kam folur me shumë e shumë mësues, për t'i pyetur për sfidat, për sakrificat, për vështirësit e punës të tyre, përballë një brezi të vështirë, duhet thonë, se dikur ka qenë një brez më i qetë, jo i varur kaq nga teknologjia, por ka qenë... Edhe atëherë ka qenë vështirë. Pa dyshim që ka qenë vështirë, por sot brezi po sfidon shumë autoritetin e mësuesit. Dhe vjet gjithmonë në pikpyetje dhe ky autoritet. Ndaj duhet bërë më shumë për të lartësuar më tepër autoritetin e mësuesve. Unë mendoj këtu të paktën, me hapjen e shkollave private, mësim dhënja u ndërlikua shumë. Dhe nuk ka më autoritet mësuesi te nxënësi, po ka nxënësi mësuesin, se thot unë të paguaj. Ky është problemi kryesor dhe më i vështirë. Nëse ne fillojmë dhe këtë hallk e shkëpusim, atëherë vërtet mësimdhënia do shkojë shumë më mirë dhe më mbar. Qartë. Pra nuk kemi atë thupër që mbante dikur mësuesi dhe thoshte dëgjoj shkote cepi dhe rimë një an, pra unë nuk jam as
mësuesin si prindin ton. Ishte tjetër raport që kishim. Ishim një raport më të afërt me mësuesin. E dëgjonin zënës, drithëroheshin para mësuesit. E vërtet, kishte disa mësues që ishin kështu. Jo, hajde të bëjmë kafe. Ashpër dhe. Sot të jesh me autoritet apo të jesh i qetë, i bësh nxënësit miqë shok, janë disa pikpyetje. Gjithsesi, të gatuajmë të mund fillimisht dhe këto tema i diskutojmë më pas me të ftuarit tanë. Të gatuajmë, ashtë muaj me mozave. Mimoza është lja me e bukur. Është pema me e bukur, por në të gjitha të 12 muaj, vetëm një muaj lulëzon. Dikur Adriana thoshte, ku ta gjej mimozën, val, ku ta gjej, sot e gjejmë tek torta, torta mimoza. Sa është afruar çelja e saj? Dikur çelte... Të pakte në mars, ne e kishim të pakte. Po, kemi një muaj e gjysëm që e ndjem aromë. Ajo ishte dhurata... Ka qelur më për para, për shkak të klimës. Dhurata më me vlerë dhe dhurata më me pak... Lullet e para që adhuronim nënave. Shkëm që patë e klasu, si këpustin dhe i qonim ato lule. Atere, torta mimoza, torta mimoza. Për torta mimoza kam, dhe gjithmonë, baza është të kemi kekun, të kemi pandi Spanjën. Por keku dhe pandi Spanja pa tjetër që do produktin kërësor, që produkti kërësor është mjeli. Dhe unë kam zgjedhur, ndër mjeli nola, ndër serin, ndër kolanën, kur themi kolanën e librave, unë kam zgjedhur mjeli që është... Super. Super. Pra që ta kemë për të gjitha gatimet. Paketimin e kuq të atlasit, mjeli tola. Si ditë që është, duke edhe i përkon, edhe gatime sot i kam zgjedhur me mjelin super të gjitha, dhe vërtet është super, do shikoni që ky mjeli super ola, do t'ju sjelli një super gatim. E nis me mjelin ola, vezët, pa tjetër, që kam sheqer pluhur, kam një limon, lëkurën e limonit, kam pakës kryp, se pa tjetër më duhet krypa, kam vanilien, dhe vanilien e kam dhe të lëngshme, kam dhe vanilien që e kam pluhur këtu. Sikur se, për t'i dhënë aty ngjyrën më të bukur dhe më të fuqish, po unë kam marrë një ngjyrë që është vërtet bimore, gjë që unë... Ngjyrues bimor. Ngjyrues bimor, që vërtet... Kolor. Pra do të ketë aty ngjyrën e mimozës. Pra, derisa unë të marrë, Niki ti e rëgohën, ku se sa të marrë syze, sa të... Që të duhen syze, se duhet një gëshër njërë që ta presi. Ja, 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 ja. Tu ta shtojmë? Pak më vonë, urdhërë. Për ta parë thjeshtë i ngjyrë, është fiks ngjyra, kujdes. Ah, që e bërë e fustanin të në të bukur me ngjyrë. E tash, ku ta gjej mimozën? Të ngjisin këto mimoza. Shive një ngjyrën? Këtu ngjyra, tek një tas të vogële hodha, sepse atu i duhet për vezët. Ja, një ngjyrues për t'i dhënë kolorin e dukur gatimit. Nëse ju doni, të dini se ku mund ta gjeni, pa tjetër që i gjeni në Konat. Pa tjetër. Pra, kemi ngjyrues bimor dhe jo ngjyrues për vezë. Nuk lejo që ngjyruesit e vezëve të përdore në ushqim. Sa do që t'ju thonë bimor, nuk ka bimore. Pra, kam 8 kokra vezë. Këtu i dua të jenë të plota. Kurse në pjesën e kremit, mua më duhen... që të jenë vetëm të verdat, si kur se më duhet pana që sa për e kam dzirë nga frigoriferi, kam e jo spaskam, spaskam barin vezet sot. Sa kemi sa kokra? Tu kam 8. 8 kokra vez. Pra, që edhe ma to të tjerat, do t'i afrosh pak, për 2 ditë t'i afrosh bigerinës, për të bërë gjyrat e tua. Për një bigerin të, për një tort të madhe. Se dhe kjo gosa këtu ka ato, anët e tjera, që ne asë njerë nuk i nëzirim në pa, se i bën antik shu. Atë ndrojmë që pozicion bashkë? Po, rajin vezët tani, do bëllu. Ja dhe sa lëvozhga kem bledhur, kështu që për bimët... Nëse mësusët festojnë, një herë në vit, këto moderatore tona të bukra, dhe unë flasë për këto sorkabe që kam këtu, festojnë gjdo ditë, sepse lodhe gjdo ditë. Shiko, sot është një ditë që, herë pasere po të shohësh, e di që nuk u pëlqen nga kjo dita, këtë punë e dhuratave, dikush sulmon zarfin, dikush qonë një dhurat të shtrenë, më thënë edhe sot, besoj se edhe në përlajme në kronikat të ndryshme, do të dëgjojmë plot e plot të dhurata që janë bërë nga nxënësit për mësuesit,
nga cikli fillor deri në gjimnaz, e tutje. Sidomos fillore. E meritojnë padyshim, e meritojnë të duash të kthehet në një festë komerciale sikur është kthyer çdo lloj feste tani. Një sekondë. E kanë qef pak edhe zysha të festës. Po pak edhe qef. Të kanë pak qef. Ka një konkurencë shof me zënëzve. A, bravo. Po, po. Është ai niveli, qa telefoni ke ti, qa telefoni ka mund, dhe qa zarfi ke ti, dhe qa zarfi ka mund. Dhe tek zarfi ndalojmë edhe të ras rajen. Ka një rahje mirë, ka nevoj për sheqer aty, apo jo? Jo. Vetëm. Të rahje. Verdat e vezhve. Ndjekim hapa sapi procesin e punës tortës mimoza. Nuk kemi nisur me asnjë gjë tjetër përveç se po rrahim vezët. Pra i rrahim derisa të bëhet një masë kremoze, një masë e plotë, e cila do t'i pjeki pak, si thua, që themi në vezët, kur i rrahim nga metali. Pra, e kërkoni velin lartë, e nisi më me pak, dersa e shpërbëjmë, unë a ka marrë dorë dhe nisë direkt. Për ta nisë me nivel të hurtë, që ne mos ta bjerë veza, mua s'ka gjë, unë e theva me ngjyrën. E bërë, më mishë atë të gjithë të fustan të bukur, hajë se qoj me lajmë, sot, ta bëm me ngjyrë. Se përveç për parseve, që sa e sati janë shtuar, ti mbahesh dhe për fustane, më e sa fustane ndronë për dit, për dit, për dit, me të tuat. Qa nuk qep? Qa nuk bëjmë me vektu? I ka këshu të personalizuar atë gjitha. I kushton shumë rëndësi kësaj pjesë, dhe shumë i bënë. Edhe pa mësuas. Pra, opa direkt prap. Vete ke thënë ti që edhe perden e ke bërë fustane, në regu. Ti e ke thënë, më thënë. Po, perde, mbulesa krevati, mbulesa tavoline. Të gjitha i kam kryrë. Mirë bënë. Atë he, e kemi të masën këtu? Për 100 gratë moshën të ndëj që kujdesen shumë për vetën, për pamjen e jashtme. Kujdesi në moshën time, ka filluar që rënë vajzëri. Duke mos pasur shumë gjëra. Tani nuk të moshët të kemi një shumë bukur. Pasaj ti fillon edhe të punon të rrio me mbulesat, jo me thasët e mjelit. Dhe me thasët e mjelit, ashtu kemi filluar dikur, pasaj kjo bëhet, këthejt në legjendë. Këthejt në legjendë, këthejt në... Këtu, unë kam. Varsi pasaj. Kripën. Vanilljen. Lëkurën. E limoni që t'i japim atë aromën e duhur. Më falni kip. Do t'i shtoj... Në gjyrën e duhur. Gjyrën, ju thashe dhe një herë dhe nuk lodhëm që ta them, dhe nëra, në, ku e kemi, më i bajs, ku e kemi, ah, kjo mosha, bol, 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 më. Bol, bol e hove, se mi afton, a një pik të hedhësh, në konant, e gjeni, si të doni, të kuqe, të verë, të gjitha ngjyrat, por, shkoni gjithmonë 2 ditë për para festave. Tani filloj dhe japë të ngjyrën. Tani ngjyrën e... E këndshme. Të gjelt, ngjyrë të gjelt, që do të ruaj deri në pjekje, deri në fund fare. Ja. Rajim edhe pjesën tjetër dhe e shohim pak listën e produkteve. Në ndihni për hapat e tjerë të tortës mimoza, torta e famshme mimoza, e cila ka 130 gram miell, 110 gram nisështe, 220 gram sheqer, një bustin vanilje, 8 vezë, pak krip, lëkur limoni, ndërsa për kremin e pasticeriz, 170 gram sheqer, 5 të verdha vezësh, 500 ml qumësht, 50 gram nisështe misri, një bustin vanilje, 120 ml pana. Shërbeti me ujë dhe sheqer në masat 120 ml ujë dhe 80 gram sheqer. Erdhëm në guzhinën tonë, nuk kemi prekur asë një gjë tjetër për tortën mimoza, sepse donim që ta ndishtë një trapër. Duke preashtuar vetëm, më shumë bajë bishnë e të nxërë, e kemi mësuar për mëndësht, tashmë edhe gjithë materialin që gjithë dhe ditë e sielin për ta rikujtuar, për t'ju ndihmuar dhe për t'ju dhe një orientim aq më tepër, kur bëhet fjalë për produkte bimore që s'kan asnjë lloj efekti anësor. Torta mimoza tani, nga të regodhe një qahodhëm aty të vezët. Pra, vezët të plota, i rahëm mire. Vendosa lëkurën në limonit, vendosa ngjyruesin, pa tjetër, kam shtuar pak nisështen, nga nisështja unë do të shtoj mjelin, përse do të asis?
sepse do thoni Albana ti tani ka filluar të biesh të kontradiktë veten tënde. Jo sepse kam probleme me miellin, po mua më duhet sitja e miellit më duhet që të jetë tek masa që shtoj. Pra duhet të jetë sa më e imët dhe e ndaloj rahjen për ta shtoj. E ndaloj rahjen, avash avash, me rahsin elektrik dhe me ndimën e spatulës ose të rrushin dhe kjo mua më duhet. Raksi do ta bënte më të lëshuar, kështu që më mirë me një spatul duke e trazuar vazhdimisht, siç bëjmë atë pandispanjën. Edhe s'ka problem, sepse mua nuk më duhet që të jetë se kam areng. Po. Se kam areng. Thjesht nëse e bëra vash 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 doja që të mos kokrizohet, mos kokrizohet mielli. Homogjene, themi ne. Të tillë. Pse e shof si kur masa është pak e hollë, ose nuk kam vendosur syzet që mi ka dhe në optika, syzet që mi ka dhe në optika, ja një sekundë, më shodhe pak mjëllë, të ndaj edhe unë mjëllë i nola e vendosë gjithë mo. Asë një nuk e lugarisim do të me sasin e... A, bravo, Katja. Vezve, ose... Vezët, do të shjaroj dhe këtu mu... E tha... Mund t'jenë të më dhejat vogla, kanë le gështirën... më të madhe apo më të vogël, kështu që edhe nëse mbani pak miell më njan, ju duhet patjetër për të rregulluar trajtën që do të marrë në fund brumi. Por undi është ndarë në tre pjesë torta mimoza, del shumë e bukur në fund, ndaj besoj se deri në fund të bisedës tonë të rezidielli do të kemi mundësi ta shijojmë të ftuara tona, ta shohim, ta kundrojmë, edhe pse jo të përgatitet edhe në kushtet e shtëpisë. Edhe pak. Pra duhet e tër masa, aq gram sa unë ju kam vendosur. Ju kam përdoret dhëmtuat edhe për ditën e verës këtë torta. E sjellin her pas here në ditë vere. Ja pra që më kujtoi festa që ne donim një buqet të madhe me mimoza. Prandaj e zgjova në këtë recetë. Po të përshëndesun zyshën time të klasës së parë. Vera, dhe unë tani të njëjtin gjë them, nuk e di nëse më sheh, nuk e di nëse më mban mend ose u diskutohet. Nëse gjithmonë e mban më mësusin. Dhe të them të drejtën, në një moment që jam larguar nga ajo mësuse, un kam qarë shumë. Sepse ka qenë mësuesja më e bukur në të gjitha mësueset e mia, mësuese Vera. Krijohet një lidhje emocionale me një mësuese kur ti i ke marrëdhënie të mira të afërta me të. Po, mësuesja më e bukur, më e mirë. Ajo shënon, ajo mësuese shënon. Po. Atë mban më. Këtë mas, kjo mas më duhet. Shikoj derisa un vazhdimisht e them, kjo mas të shkëputet, shif. Ja, kjo më duhet, por pa tjetër, juve ju duhet gjithmonë të jetë një tas plastik, jo qelq, pa tjetër që ka vitit e veta, qelqi, e mban më ngrot gjatë rahjes, sepse e til duhet, duhet në fund sferik, pa, ja, që të qëndroj. E til. Të qëndroj më e sigurt. Tani, masën që përgatitëm. Mundemi shumë mirë të luaj me vaj, me pakës vaj. Pak vaj ansore të tepsis. Ansore, pra tepsis unë kam vendosur letër. Po, kemi përfunduar pjesën e partë të tortës, për brumin. Pastaj do kalojmë te kremi dhe pastaj kemi edhe sherbetin, që ta bëjmë më të thjeshtuar punën. Kemi rahur vezët, kemi shtuar, e shohim edhe një listën e produkteve. Te pjesa e parë kemi mbetur, pra jemi tek brumi përgatitur. Kemi marrë miellin 130 gram, nisështe, 220 gram sheqer, një bustin vanilje, 8 vez, pak krip dhe lëkur limoni. Pra kemi filluar të rajmë 8 kokra vez dhe pastaj gradualisht kemi hedhur të gjithë pjesën tjetër të produkteve. E përfunduam brumin, Albana po e shton tek tepsia. Pastaj merremi me kremin e pasticcerisë. Ja. Është një mas kremoze, as shumë e trash, as shumë e ujshme, e cila do të piqet tani në këtë tepsin. Pra, nëse keni 5 vez, 8 vez të më dha, pa tjetër që do të shtoni pakës miell më tepër. Nëse do jenë vezet mesatarisht, masa e miellit është e duhur dhe vërë këtu, dhe gjithmonë në varësi,
marri kështu formën e vet. Tani e vendosim për të pjekur. Tani kemi furrë të parangrohur. Për 20 25 minuta prandaj dhe ne tham që lëm të piqet, që të vazhdojmë tani të merremi me kremin. Edhe shoqërues që do t'i vendoset nga sipër. Çfarë kemi për kremin? Kemi panën. Sërish do të përdorim rrahsen elektrike për të përgatitur panën, për ta kthyer atë nga gjendja e lëngut në një gjendje më të ngurtë. Pana duhet të jetë gjithmonë në frigorifer. Kemi pra 4 produkte për kremin, kemi panën, kemi sheqerin. Kemi të verdhat e vezëve, do t'i shtojmë te kremi dhe plurin e nisështes. Ja, 3 produktet këtu, edhe pana që është në tas. Fillojmë ngurtësojmë pak panën. Sërish tani rrahim dhe tham që pana duhet jetë e ftohtë. Dhe do ta bëjmë në formën kremoze si marenga. Pana për shkak të konsistencës që ka, kthehet më shpejt në gjendje të ngurtë se sa kur veprojmë me të lartat e vezëve. Prandaj dhe shtojmë pak sheqer. Jo aq, sepse kemi panën që pana ka dhe shumë kalori. Është vetë sheqerosur. Pra, shikoni kur është e ftohtë për një herë bëhet dhe në gjendje nga ambienti, zota keni këtë rezultat. Që është ashtu në atë gjendje, besoj do hidhen edhe produktet e tjera. Duhet patjetër që të ngurtësohet mirë që kjo masë kremoze, kremi pra i pasti që rrisit të gatuajmë, të qëndrojë mbi tortën, të qëndrojë mbi brumin, kekun që po piqet. Kaq ishte për rrahsen elektrike, pjesën tjetër do ta vazhdojmë me një spatulë. Këtu. Këtu mëshin e kam zehur pak, më të e për nga zhduhat. Që do shtojmë të këqumshti? Të këqumshti do të shtoj. Nëse të duhet që të ftohet pak, ne kalojmë dhe në publicitet. Akoma dhe më mirë. Akoma dhe më mirë. Që shumë që se kanë është nxehur pak më tepër, rikthehemi pas reklamave. Vazhdojmë të përgatisim tortën mimoza, tortën e famshme mimoza, jemi në gjysmë të punës. Kemi vendosur brumin për të pjekur në furë, po përgatisim kremin tani dhe lam të këqumshi i cili ishte nxerë pak më tepër, tani kemi në zëtin e duhur. Shtuam vaniljen. Ops. Tjetër. Nisë shtem. Pra, një pako me vanilja, atë që përdorim zakonisht për kekun. Shtojmë nisë shtem. Një lugë, dy lugë, gjellë e njësë shte, dhe të verdhat e vezëve. Aty do të presim që të trashet pak, të të rëndohet. Trashet pak dhe të dy masat, kur tjetë eftohur, e bashkoj me panën. Me panën. Pra, unë këtu do t'a lë, thjesht me trashen. Kjo ishte dhe gjithë procesi. Kjo ishte gjithë procesi. Në fund fare vetëm prihetor, ta gjë që do t'a bëj. Do t'a qoj dhej në fund, do kemi dhe tëftuarit që këshu. Për t'a serviru dhe për t'a shijuar. Nëse shdoj gjë ka kohën e vetë. Do t'piqet brumi, do t'përgatisim kremin duke i bashkuar në të gjëndje tëftoft të dyja, dhe deri këtu duhet të presim në kohën e vetë të realizimit të kësaj recete. Për të kaluar tani tek receta tjetër,
një recet sërish qame. Një recet sërish qame. Të vendosim frigorifer, Niki. Po. Dhe receta qame, brek me oriz dhe me pull. Kam zëm brumin. Unë brumin, gjithmon të kripa, shtoj pakës vaj dhe pak uthull. Shtoj pak miell, sepse e kemi thënë që brumi zihet pak i butë dhe nësë ambient ishtë i ngrot, sidomos unë që kam dritat, që janë lëshohet për të arritur. Ja, atë rezultat, o, filloj me pak miell, që gjithmonë unë them, miellin bajeni më njanë. Pra, e punoj mirë. Njësoj si kur dikur, lani më robat në govatë. Pra, bëjmë dhe tërheqen e miellit. Ajrosim. Sërish të shok që më duhet. Orizin e ke zirë, që nga duhet tjetë për të... Pullën e kam sërish të zirë, që e kam... I ta afrojmë pullën të në tryen, sepse është zirë dhe do të thoptojmë besoj, apo do të vendoset këshu. Ashtu si që do të lë. Që është, ndaj dhe nuk është shërmuar. E kam zirë. Ndosim pak. Në ujtë tëftot, në ujtë tëftot. Më pas shtoj kripën, jo direkt. Dhe i kam të dyja të tila. Këtu kam zjerë orizin në ujtë bolshëm. Dhe, ja ku e kam. Për dersa, brumi, fshin gjithë shka, do thot që është gati. Shumë në regullë. Ja, dhe pak, i duhet sa të rëndohet më te për teli? Atëherë, thjesht, e largoj për e këtu. Largoj dhe të tenxherën tjetër që unë kam për të zbutur ujë, sheqer për të zbutur pandispanjen. Ndryshoj pak vëndet. Ndosim aty që të... Ndryshoj pak vëndet këtu. Vetëm pak i duhet për të trashur kremit. E lë të gjashta. E lëm që të ngrohet dhe pak më tepër. E lë të gjashta. Unë tërkohë do doja që të bëja një përmbledhje, çfar po gatuajmë? Po gatuajmë byrekun çam me pul dhe oriz. Shohim pak produkte çfarë na duhet për përgatitjen e kësaj recete. Kemi marrë për brumin 2 gota miell ola, 2 qep të grira kemi, 2 gota oriz, 2 vezë, 1 pul fshati, lëng pule, vaj ulliri, krip, piper, borzilok, një seshte për hapjen e petëve. Brumi është dhënë shumë thjesht me miell, krip, pak uthull, pak vaj. Punohet brumi dhe më pas përgatisim mbushjen e byrekut. Kemi zier orizin, tani në një tigan. Shtoj qepën. Tek qepa, kripën. Filloj dhe e ka urdis. E kam kaluar o në rende, ose të grirësi. Pa tjetër që e ndimoj me lugën, duke shtypur për qepën. Orizin ujtë bolshëm, e kemi shplar njëherë, dhe zinë ujtë bolshëm me pakës fare kripë, ose dhe pak kripë nuk ka rëndësi, dhe kripën kur të doni ju ja shtoni. Kam pa tjetër piperin dhe në nëxhikun. Me këtë brumë do hapen dy petë, një me madhe, një me vogël për të kryuar bazën që masa, se masa është e rëndë, jetë me plota, jo e të jetë po. Dhe kjo mas... Kusë të mbaj dhe pullën. Dhe kjo mas, shumë mirë, të rigonit, dhe shtim piperin, rigonin jo, dhe thjesht të kemi dhjozëm, në në gjikë, borzilok në base, gjithmonë në varsi të shije suaj që keni, sepse i do të dyja shijet i mban. Të dyja shijet i mban. Ja, tani unë e kam gati, sepse mua nuk më duhet, më duhet ajo gjysëm sotarizimi, gjysëm sotarizimi, nuk është ka urdis e ka të sotarizim, sepse janë lëngjit e qepës, që kur ne i duham lëngjit e qepës, i kalojmë vetëm në grirës ose në rende. Do të shtoj masën e orizit.
masën e orizit që është zirë, thjesht me ujë. Po, po. Zirë orizin me ujë. Për të qenë sigurt, e mbaj mend apo s'e mbaj mend? Për kripën. Po, patjetër. Edhe nëse i duhet pak, ja shtojmë e rregullojmë ndërkohë, po të duash të trazoj orizin ndërkohë merresh. Patjetër. Do krip. Hapjen e petës. Do thotë që sipas kam shtuar. Sikurse, të gjithë të mas. Edhe pakës. Piper. Tani, Niki vjen këtu, dhe i trazoj të dyja. I trazoj të dyja, sepse na duhet që tjetë e hapur për të shtruar. Opa, e së të stoj, që të kemë vëndin e lirë shumë. Edhe kanë shpërthyer aromat e erzave. Mund t'i shtoni siç tham borzilokun ose nenexhikun. Varet se çfarë doni që të dominojë në shijen përfundimtare. Ndërkohë edhe pakos. Një trazim i mirë është për t'u përzier mirë erzat me qepën dhe me orizin. Dhe aromat tjetë e shpërndar gjithandej. Ja, kështu. Atëre shumë shumë mirë, mund t'i kalojmë. Në të vogla. Është gati. E kemi gati mbushjen e byrekut, ndërkohë. Pula është e zirë, e kemi më njanë, të shojmë tani montimin e recetës së byrekut, i cili do të përfundojnë në furë. Heqim pjesën e pandispanjës për të kaluar tek byreku. E kemi dhe recetë tjetër, kam përshtypjen? Edhe një supë, shpejt edhe ja. Okay. Tati, po na doli koha, po s'na doli koha e për ja, nesër. Ja, përfundojmë mirë byrekun dhe shofim. Kremi është gati këtu. Tani, e largujem kremin. Vetëm për... E, kam larguar, nuk është në nëzetësi. Shumë mirë. E largujem kremin që të kemi mundësi... Që të mos pikset, mos kryoja të cipën. A kosin sipër, këtu kemi edhe shërbetin. Nisë është ten. Ta bim një pecë të madhe, ta vendosim këtu. Niki, edhe lueje me vaj të lutem, urdhëro. Të t'jap edhe një letër, si dikur gjyshet tona, urdhëro. E kemë pranë më ngjitur lyerjen e tavës me një letër, që bëni një gjyshet, se me një cepin e një, kur s'kishtë dhe letra. Me cepin e mandil. Një pecete. E pakës vaj. Nga një pikë për tek se cila besoj kështu. Pa. Njëra mbi tjetër. Ops, ops. E përhapet vetë një pikë një qëndër, e përhap vetë të... Jo, nuk dua, ma. ...jesën tjetër. Dhe ndihmon tani në... ...në hapjen e një pete më të madhe. Brumi sa më mirë të... Sa më shumë të qëndroja, ishë më mirë hapet, sa më mirë të lihet në të ngrot. Kryzojmë petën. Amin. Dhe i japim të kuptoj hapjes petës. Pa tjetër... Dhe pak me madhe kjo e poshtë, e bindim, se thamë që... me njëse shte. E bindim me njëse shte. Pra shiko, kur është i but. Dumi është i but, shpunuar mirë, gjithmonë ansoreve për ta hapur. Edhe njëse shteja, e ndihmon, por mbi të gjitha në ndihmon që brumit të qëndroj dhe të jetë i but deri në fund, deri në pjekje, kur të shijohet ky byrek. Rek me oriz dhe pul, tradita çame, sërisht, bëjmë një përmbledhje edhe një herë të produkteve të kësaj gatese, që është shumë e shishme në fund, do të aprovoni, do të merëni mielin për të përgatitur brumin, shumë thjesht fare, me kryp
me ujë të vakët, pak vaj edhe pak uthull. Për mbushjen e byrekut, 2 qep të grira imë të cilat i ka urdisni, 2 gota uriz të zier, 2 vez, 1 pul fshati, kemi lëngun e pulës, kemi vaj ulliri, krip piper të zi, borziloka apo nën e xhiksit të toni ju, dhe pa tjetër një seshten për hapjen e petve. Kemi hapur peton e parë, e vendosim në tepsi. Peta e parë do tjetë pak më e plot. Bukur, bukur, sepse më duhet. Po, jeshtë fundore të hapjen më... Jo, duhen të përtej buze, po, po. Ka një me madhe, një me vogël, nuk ka fare. Si tjenë goxambi... Pra, kur kemi arritur bërjen e petëve, gjithë tjetër nuk në angel, sepse... Këtë petët do shtrojmë të një orizje, apo? Do bete këtë petën tjetër, që tjetë finale, dhe së më duhet gjithë pastaj. E direkt masën e orizit. Shtojmë vaj të peta, Niki. Pra... Hapja e brumit është një kapitull më vete, ku mësojmë për kuzhinën. Është një kapitull më vete. Sa më i butë të bëhet brumi, aq më mirë, aq më benefit e keni. Më pas, ju e regulloni duke shtuar mjelin. Këtë dojtë me vogël, si petë. Po, e hapim. Hapim e duar. Nuk në pengon fare. Aq është baza e të psis, kështë e ke gati. Sepse na duhet të shtrohen dy petë të tila për të bajtu peshen, si që thamë. Kjo mos na duhet për të peshen. As ju nuk më duhet të ringa to. As një seshtja. Se që ka e nëzet druri. Vetëm, pula. Ma një luk. Dhe, direkt, bëj shtrimin. Pra mos aroni të aromatizoni orizin. Se shumë e rëndësishme që të ndjetë shia e... Kaqë. Bimve. O, peshtrojmë. Shtrojmë bushjen dhe kemi ende. Kur serviret, kur shërbehet? Kjo shërbehet me pulën si që është, që piqet bashkë me byrekun. Dhe ndahet pastaj në pjesë. Fillojmë më pas dhe regulojmë anët. Opa, pra është i hapur si byrek, nuk të mbyllë dhe në fund. Vezët. Shtrojmë edhe të plot vezën, jo vetëm të verdhën, është e plot dy vezë, që jashtojmë në si përfaqe, jashtojmë orizin. Ju në shpi mund t'i bëni më bukurë, pa tjetër, unë japi i denë, sepse duat i para prikohës. Pa tjetër, petët hapen më bukurë, bëhen më... Po, njëta logik në qonë në këtë ndërtim të byrekut. E njëta logikë është, si më bukur, si më pak vëmëndje, okej, do tjetë mbështjelja e petës, jo deri në fund, pra të mbulohet gjithi përfaqja e orizit, përse do tjetë e hapur. Edhe kam një furqë, ose ma një lukë. Veta do jetë vetëm të orizja, apo dhe të petët? Edhe të peta. Edhe të peta. Për të marë njërën e kuqërem, t'je pshia, shkëlqim, edhe e bënë më të bukur, si bërekë. E përthith. Tani, lëngun e pulës. E kemi të tëngjerja. Kam të tëngjerja. Mua nuk më duhet lëngu i pulës të këpeta, po më duhet një sekundiki të bagu një garushte. Më falë, pak më falë. Me një qepshe, me një luar, me një felashkë. Shqitani, se unë sërish kam baruar. Nuk kam baruar sërish me vezën. Këtu.
Do presim të përthithet nga orizi dhe kaktëve ti orizi që e përthith lëngun e pulës, do t'ja shtojmë gradualisht që ai lëngra të depërtojë në të gjithë sipërfaqen dhe mbushjen me oriz. Merë dhe shumë shije, te përshije. Ua, nuk po duhet, sepse unë kam, orizin e kam të bërë, kaq më duhet? Po. Unë orizin e kam të bërë. Opa, ja. Si mbetet gjithë tjetër, vetëm të piqet. Pa tjetër që ja ka marrë dorën dhe bëjmë. Ne vendosim në qëndër pulën e zier. Dhe kam përshtypjen se këtë recept anvisat dhe familjet çame, por jo vetëm, edhe në zona dhe krajina të tjera gatuhet, kam përshtypjen se ju servireshe miqve kur iftonim në tryez. Dhe e vendosim në furrë, në furrë do të kemi kujdes edhe. Do sjellim tani tortën mimoza. Dhe të shohim se sa është fryrë. Kam përshtypjen se është pjekur, e shoh dhe ndjej që tek pesha që ka, shifeni pak. Është marrë forma ngjyra. Tani sa kohë kam që të di? Tani me keqardhje, po vetëm 3 minuta kemi, kështu që nuk e bëjmë dot supën, supën e shtojmë për nesër. Janë disa gatime të cilat kanë nevojë për më tepër kohë për tu përgatitur, derisa ti nxjerrim ato të përfunduara. Këtu kemi 3 procese të punës së tortës mimoza. Pra, kemi kremin, Marrim dhe vendosim në frigorifer. Po, kemi dhe ato kremin tjetër, po, duhet të bashkojmë dashk. Duhet të ftohet se do është pak e ngrohtë. Tu un kam shërbetin që e kam këtu për pandispanjen. Gjë që do të presë që të ftohet, do të hapë dhe do të presë. Pra të presë të dysh. Në dysh, sepse na duhet shtresa. Pjesën e sipërme do të lë që pra të që duket si forma e mimozave. Pra e kam akoma kohën, deri sa të keshë edhe të ftuarit edhe do t'jetë e përfunduar në pjatë. Pra do vendoset kremi, si që thamë, që ta sjellë pak nga kremi këtu, që ta bëjmë gati. Se mbase mund t'jetë ftohur pak më tepër, shifeni, po, është një piksur, është goxha mirë. Shumë e ftohtë kjo, pra, që mund të ekuilibrohet. E kur e blu njëra tjetër. Do të hapet brumi, keku këtu, që është pjekur. Ne do të apresim në mes dhe një pjesë do të thërmojmë si për si lullet të mimozës. Po, her pasere, me ndimën e regjis, të kësa bëndet i bisedat. Do të fokusojmë. E kërkuam, kështu që regjia e keni parasysh vetë, kur këtë ndërtohet edhe montohet që të jenë edhe anvisat më të qarta. Pra të dyja këto masa bashkohen. Pa them si fillim, të dyja këto masa bashkohen. Gjithmonë duke vendosur në frigorifer që mos ketë nxehtësi. Nëse unë kam të nxehtë kremin që krijova, mua më pritet kjo masë. Pandispanjen që e kam vendosur në furr, do ta hap, sepse është dua që të ftohet. Do ta pres në dy pjesë. Do t'i lak me shërbetin që kam, masën e ujit edhe pak sheqer. Një pjesë të sipërme, do ta lagësh, do ta pres, dhe më pas do lak pjesën e poshtme. Do ta mbush me krem, do vendos sërish pjesën e sipërme. Do ta mbush me krem dhe pjesët e vogla ose dromcat. Trimet. Po. Trimet. Do t'i kaloj tamam si bëhet puna e luleve të mimozës. Po. Lucy, prandaj vendosëm edhe ngjyrën edhe ato gjuhësin. Po, thjesht ka pak punë kështu në fillim. Për të dhënë më tepër kolor edhe ngjyrë. Dhe më pas, pra kremi do të jetë po ashtu me ngjyrën e verdhë, po do dominoj brumi, sepse keku që përgatitëm ka ngjyruesin brënda, dhe do jetë shumë e bukur për ta servirur. Mund të gatuhet në festat të ndryshme, si që thash, her pasere, kemi parë edhe në ditët e verës, apo edhe në festat të tjera, apo edhe në sebepe dhe eventet të tjera. Shihni se qëfar ju duhet për përgatitjen, e hape, kakulluar. Ja, shumë bukur. Ja. Super. Pra ndaj ka vendosur këtë letrën poshtë. Jo gjithmonë shpresojmë që ja, deri këtu ta presësh ti këtë i bie. Gjysma ka kulluar mirë. E lëm të kulloj akoma dhe më mirë që unë të kem më të kollajt unë dhe ju të keni më të kollajt që të krijoni ato të lule të vogla. Ose thërmon të shenzet për momenti, po që kemi kohë këtu jemi.
Torta mimoza e ndarë në tre procese pune, fillimisht për brumin, pastaj për kremin dhe më pas për sherbetin. Me miell, një seshte, sheqer, vanilje, tet vez, pak krip dhe lëkura e limonit, do të përgatitet pikërisht brumi që do të piqet, si pandi Spanja, si shtemi ndryshe. Kremi pasticeris ka brënda 170 gram sheqer, 5 të verdha vezësh, 500 ml qumësht, 50 gram seshte misri, një bustin vanilje, 120 ml pana dhe sherbetin, që nuk do ta njohim gjithë sasinë e tortës, por do ta njohim vetëm pjesën e pandispanjës, pjesën e poshtme të pandispanjës. Ja. Kaq ishte. Sepse pjesa fundore del është më kjo pjesë më ato nxirit tamam ato mimozat e vogla. Po. Do ta lë të ftohet që të ketë mundsi ta pres. Po. Edhe po shumë faleminderit. Do një tuf mimozash vërtet, e presim deri në fund programit, ja shtojmë anë mbar në sipër. Takojmë pas pak me Reze Dielli. Jemi me një çift mësuesish nga Elbasani, do t'i kemi në Skype për të dëgjuar historinë e tyre në këtë profesion. Do të shkojmë tani në Elbasan, do të takojmë dhe të bisedojmë me çiftin e mësuesve Kuqi. Mësues Muhammed Kuqi është në pension prej një viti. Ai ka qenë mësues histori gjeografie. Ka një vit i dalë në pension, ndërsa mësuese Violeta Kuqi vazhdon të jetë prej 36 vitesh mësuese në ciklin e ulët. Çifti do të na rrëfej eksperiencën e tyre vështirësit pikërisht në këto vite si mësues, përballja me breza të ndryshëm në dekada të ndryshme, por mbi të gjitha për të ndalur në atë frymëzimin që unë e përmenda të mësues Muhamedit, i cili pavarësisht një problemi shëndetësor nuk e ndali kur profesionin e tij. Përshëndes dhe ju uroj gëzuar 7 marsin. Më lidhni ju lutem regjia për të parë çiftin e mësuesve. Ju përshëndes. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, përshëndetje. Përshëndetje edhe juve. Gëzuar 7 marsin. Njëri në pension, ndërsa Zysh Violeta në punë. Të kemi shkëputur pak nga dita juaj sot, e mësimit dhe festës në ciklin fillor, apo jo. Ta nisim me Zyshën. Zysh Violeta, ju jeni ende në punë, apo jo? Jeni 36 vite me brezin e ri, me brezin e ciklit fillore, teksa jepni mësim, keni edukuar shumë e shumë breza. Më tregoni pak si ka qenë kjo eksperiencë prej 36 vitesh. Tani, të punosh me nxënësit është gjë e bukur, sepse ndeshesh jo vetëm me fëmijë të moshave nga 6 deri në 12-13 vjeç, por 10-11, por gjen nxënës të niveleve të ndryshme që do ndeshesh dhe me vështirësi të tyre. Por kjo është gjë e bukur. Ne kemi punuar edhe në fshat, vështirësia në fshat, edhe vështirësia në qytet. Por, çdo gjë është ka bukurinë e vet. Pam thoni pak si kanë ndryshuar brezat e fëmijëve, duke patur parasysh këtu edhe 3-4 dekada përpara me brezat e sotme. Keni më të vështirë punën në ditët e sotme? Tani brezat çdo fëmijë ka kohën e vet. Çdo fëmijë i duket çdo gjë e re. Për moshën që ka dhe për vendin ku jeton edhe për punën që bën ai. Dhe ajo periudhë ku nxënësit vinin nga një botë e izoluar, njohurit ishin pak më të pakta, kurse këta vinë në një botë më të gjerë, edhe njohurit e tyre janë të jashtëzakonshme. Ai di tani çdo gjë. Është i hapur me botën, me jetën, me gjithçka. Edhe informacionin e merr më të plotë. Për mësusi e përpunon materialin dhe i ja servir atij sa më të bukur, sa më të mirë, që ai të marrë atë që duhet. Padyshim që është mirënjohje e thellë për ju, për të gjithë mësuesit, për punën e palotshme, me përkushtim, është për ulje, në fakt për punën dhe profesionin tuaj, sepse është një profesion shumë i vyer për të edukuar brezat. Do doja të ndaleshim pak tek historia e mësues Muhamedit, i cili ka prej një viti apo jo në pension. Si të zhdukur ky vit, mësues Muhamedi? Ati vështirë. I vështirë. Ishit mësuar me atë ritmin e përditshëm. Vazhdoj të komunikoj me nxënësit e dikurshëm dhe kur ata më thonë që profesor do më thonë, mësues, në mungon. Kur ata më thonë
që unë ju mungoj atyre, kjo është kënaqësi e madhe. Juve çfarë ju mungon nga të qenit mësues? Çfarë kujtoni më së shumti përgjatë këtij viti të parë të pensionit, që është i vështirë për çdo që del në pension? Desa të mësohet me rutinën. Është një rutinë tjetër. Pa preokupimet me atë intensitetin e lartë që ka puna mësuesit. Unë kam qenë në ciklin e lartë për histori dhe gjeografi dhe sa mbarojmë një klasë, do shkoj në klasën tjetër. Dhe kjo ishte me vazhdimësi. Do më thënë një intensitet i lartë i punës. E vërtet. Pastaj, në dhëndësit kanë ndryshuar se e pyetët edhe mësuese Violetën. Në dhëndësit kanë ndryshuar shumë, do më thënë, vitet e fundit, sidomos, lidhur dhe me teknologjinë, informacionit dhe komunikimit, njohuritë e tyre janë më të shumta, dhe përpjekjet e mësuesve për t'i kanalizuar njohuritë e tyre aty ku duhet, duhet jenë më të mëdha. Duhet jenë më të mëdha. Mësuesi duhet shkoj i përgatitur për çdo lloj situate, për situata nga më të papritura në klasë. Në lidhje me autoritetin e tij, si ka ndryshuar ai ndër breza? Shpeshherë kemi dëgjuar për raporte të vështira të ditëve të sotme të nxënësve me mësuesve, kur her pas here këta të fundit pra janë në sfidë me sjelljet e nxënësve, të cilët her pas here sfidojnë dhe autoritetin e mësuesve me sjelljet e tyre. Të kuptoj, po nuk e di a do ta bëj mirë lidhjen apo jo. Unë kur psova këtë sëmundjen, domethënë goditje në tru dhe u paraqita në punë pas 6 muajsh, një situatë të vështirë shëndetësore, do të them. Në çfarë vite bëhet fjalë? Pra ju keni pësuar një problem shëndetësor. Korrit 2015 janar 2016. Në 19 janar të 2016-s, pasi ptova goditje në 15 në 25 korrit, unë të 2015-s, unë vendosa të paraqitem në punë. Nuk doja të vazhdoja me raport. Pavarësisht se goditja juaj ju paralizoi gjysmën e trupit, me sa di, syrin, krahun dhe këmbën. Po, ju nuk u dorëzuat. Dorën e këmbën e djathtë, unë vazhdoj t'i kem në gjendje jo të mirë. Po, jo se nuk lëviz, domthon, vazhdoj të lëviz, të jem aktiv, domthon, nuk shëndër në shtëpi, dal nga shtëpia, që në mëngjes, edhe bi në drek. Por, doja të thoja se, edhe pse nxënësit janë bërë më të lëvizshëm për hir të vërtetës, më çapkën djemt, po edhe vajzat, kur unë paraqita në punë, janë befasuar. Janë befasuar se në sytë e nxënësve shikoja një dëmshuri të madhe, pra ta shikoni mësuesin e tyre që ishte në gjendje jo të mirë shëndetësore. Dhe kjo më jepte kurajo që të vazhdoja. Patë do njërë momente dobësie, profesor Muhameti, kur edhe mund të dorëzoheshit edhe ta linit për gjysëm profesionit? Po, doja të dorëzohesha dhe vendosa që dorëzohesha, por nuk më lanë nxënësit. Madje, një nxënëse, ekselente, do të thonë, ajo u çudit kur dëgjoj se unë kisha vendosur ta lija punën, po donte të dinte arsyen, kur unë i thash jam i pamundur, unë nuk duhet të vinë në shkollë, sa për të marrë rrogën, dhe t'ju bëjmë barë juve, ju keni nevojë për njohuri, keni nevojë për informacion. Dhe ajo më çuditi kur më tha, profesor, ju tani shpjegoni pak më mirë se sa para se së morëshit. Ndoshta ajo, kompensimi i shqicave, si i thonë, duke qenë se unë, për hirë së vërtetës, lëvizja shumë pak në klasë, dhe po thuaj se pjesa më të madhe të kohë që ndroja në tavolinë, por nuk më mungon dhe e folura. Pjesja po thuaj se janë si tani, që në fillimet e sëmundjes. Dhe ajo më tha që, kur ajo më tha që, profesor, ju shpjegoni pak më mirë tani, atëherë kishte një inkurajim shumë i madh për mua. Edhe vendosa të vazhdoj. Dhe vazhdova. Si ka qenë dita e fundit kur dolët në pension? E kujtoni atë ditë kur erdhi dita e pensionit edhe ju duhet ta linit shkollën?
e vështirë ishte sepse nxënësit e dinin që unë do ta ndërprisja punën, do dilja në pension. Madje kur ata më thonin që o si na le kështu pa e mbaruar ciklin, sepse dikush ishte në klas 7, dikush në klas 8, e dikush në klas 9 dhe unë po dilja në pension në janar të vitit kaluar, edhe kjo ishte një gjë jo e lehtë për të përballuar. Keni marrë sot urime, mësues? Profesor Muhameti? Vazhdoj të marrë në përmjet me rrjeteve sociale, dhe kur ata më thonë që profesor na mungon shumë, kjo është një kënaqësi shumë e madhe. Sinqerisht. Pa tjetër, është dhe viti pak më i vështirë ky i pari i pensionit. Të gjithë ata që kanë dalë në pension besoj bashkohen me mendimin ton. Zysh Violeta, ju duhet edhe 4 vite apo jo për të dalë në pension, e pastaj e keni gjithë kohën me njëri tjetrin. Por sa vite keni bashkë dhe ku jeni njëri, njëri në rrethin arsimor bashkë me njëri tjetrin? Ne kemi gjithë jetën bashkë. Jemi nga rrethet të ndryshme. Unë jam nga rrethi i peqinit. Unë jam këtu në Elbasan, edhe u njohëm. Në njohëm. Në shumë në njohëm, edhe pastaj e njohëm vetë. Me mblesëri, dhe pastaj njohët njëri tjetrin. Keni fëmi? Kemi dy fëmi, një vajzë dhe një djatë. Ata e kemi të rritur. Janë në profesorit të tjera, apo dhe ata në fushën e mësuesit? Vajzën e kemi kanë ndjekur rrugën tuaj. Djali ka vazhduar ekonomikun. Djali vazhdoi shkollën ekonomike. Bukur. Shumë mirë. Tani profesori është vetëm dhe Zysha shkon në shkollë. Ndërkohë me kolegët si keni raportet, profesor? Takoheni për kafe, diskutoni? Fundjavave. Takoheni fundjavave dhe tim sistemin e shqiptar, tim nga një kafe. Bisedojmë, kujtojmë. E shumë ashtu, episode të punës të përbashkët. Të punës tuaj, pa tjetër, të punë shumë e vyrë dhe shumë mirë njohje. Pasaj do më fani, doja të vija në duke që mbështetja e kolektivit ka qenë shumë e madhe për mua. Ka qenë një support, ka qenë një supporti, përveç se në rast të parë në zëndësit, edhe kjo është, jo befasi, po një bukuri edhe është një diçka vërtet. Kemi fëmijë të mrekullueshëm, edhe pse koha ka ndryshuar. I tregon ata sikur gjoja janë pak të lëvizshëm, pak të shpenguar, sikur nuk i bën përshtypje, çfarë shikojnë rreth dhe për çfarë. Unë kam provuar tek vetja ime. Është brezi drejt për drejt ky. Është e vërtetë. Nuk e besoja. Drejt për drejt. Duhet shumë energji t'i përballojmë. E vërtet. Një urim të fundit nga ju për gjithë kolegët tuaj edhe për studentët që kanë zgjedhur degën e mësuesisë. Unë i pari. I uroj të gjithë të mësuesve gëzuar festën e 7 marsit. Ai vit i largët 1887, se unë jam mësues historie. Është një vit i rëndësishëm. Është një vit shumë i rëndësishëm. Që duhet t'ja ofrojmë nxënësve edhe vitin, jo thjesht është festa e mësuesit, është festa e shkollës në radhë parë. Është festa e arsimit shqiptar. Dhe dëshiroj ta kujtoj një frazë të famshme, dhe dritë e diturisë përpara do të na shpjerë. Dhe është e vërtet. Shumë e bukur dhe është e vërtet. Dhe shumë faleminderit që e ndatë me ne. Zysh Violeta, dhe ju një urim për ta përmbyllur bisedën. Të gjithë mësuesve gëzuar 7 marsin dhe qofshin gjithmonë të palodhur në punë, sepse vetëm të palodhur ata do t'i shërbejnë këtij brezi që po rrisim në këtë kohë kaq të vështira, por të bukura për fëmijët të cilët po jetojnë këtë kohë. Faleminderit shumë. Dhe të palodhur gjithë. Shumë suksese në vitet e fundit të dhe qenit mësuese dhe pension të mbar profesor Muhameti. Faleminderit që ishit me ne në Reze Dielli. Ju përqafoj. Mirupafshim.
Deri tani volëm se si i perceptojnë brezat mësuesit, por nga ana tjetër, çfarë mendojnë nxënësit për mësuesit e sotëm, cili është profili i një mësuesit të mirë. Këto ta mësojmë nga Jusera Zykollari, nxënëse vitit të parë, mirë se erdhe Jusera. Iris Hysendhima, nxënëse klasës së 6, mirë se erdhe, janë të dyja. Në Zoja Art Akademi kanë ardhur me zyrë zgjojnë, kështu që jam shumë e nderuar që u kam këtu, mirë se erdhe. Dhe gëzuar 7 marsin. Mirë se gjetëm, faleminderit. Zgjodha, megjithëse kisha ftesa në disa televizione, zgjodha ty, sepse gjithmonë ti na nderon, na prezanton dhe je shumë realiste, shumë objektive. Për mua tani në kohrat e globalizmit është gjëja më e mirë që të takojmë njerëz objektiv, realist dhe që thonë gjëra të sakta. Faleminderit, shumë e vlerësoj shumë mendimin. Dhe aq më tepër për atë çka ti bën për nxënësit, për të rinj, të cilët kanë potencial brenda vetes së tyre dhe ti mundohesh që t'u avësh në pa dhe t'i promovosh. Kjo është shumë e bukur. Shkurtimisht dua të them, dua të drejtohem gjithë kolegëve. Unë kam njëhet në sistemin arsimor të mesëm, universitar dhe sot kam hapur një akademi ku studiojnë nxënës të disa degëve. Të talenteve të ndryshme. Talenteve të ndryshme, por që mbështesim dhe fëmijët e spektrit autik sigurisht me kurse vullnetarisht. E kemi theksuar edhe një herë tjetër tek studioja e jota dhe prandaj dhe ti je njëri që thuat vërtetën gjithmonë. Gjithë mësuesve, kolegëve të mi në gjithë vendin sot, qoftë në qytet, qoftë në zona rurale, në fshat, në zona shumë të largëta, ju them që këtë profesion merre me zemër, merre me pasion dhe kthehen mision. Nëse nuk e kthen mision, kur nuk bën gjën e duhur. Në një debat shkurtër dje me një kolege diku, tha që unë kam marrë me bezdi ditën e 7 marsit, tha sepse sjellin shumë lule, ngarkohemi edhe ne. Dhe jo vetëm, ka dhe dhurata. Dhe jo vetëm. Dhe të tjera i thash, unë kam qenë mësuese shumë vite në disa gjimnaze. Për shembull, kam dhënë mësim të Qemal Safa, të Mjeshtria Sportive dhe të Partizani së fundmi që unë kam mbyll në i farë forme karrierën si mësimdhënëse në sistemin e para universitar. Dhe nxënësit e mi që më dëgjojnë sot dhe janë shumë, më sillni një lule dhe kartolinë. Unë dilja para nxënësve dhe e lexoja çdo kartolinë të çdo nxënësi, fjalë për fjalë. Nuk li asnjë presje para e lexuar. Dhe nëse do një nxënës ishte me nxënës që nuk shkruan të bukur, unë përpishesha ta deshifroja përpara se të dal para nxënësve. Dhe lulen ta demonstroj që më solle lule, sepse ai prill ka harxhuar pak kohë, ka shkuar dhe ka bler atë lulen, ka bler edhe kartolinën. Dhe ti duhet t'i japësh rëndësinë e duhur atij fëmijë. Do thotë në zysh, po, në zysh Zoja, është koha jote e dikurshme, ka ndryshuar gjërat, tani vijnë nxënësit me iPad, me telefone, me zarfe, me mjetet të ftohta, me mjetet të ftohta në përxhep aty etj. Ktheheni mision, bëj veten ti. Pastaj kohrat bëjnë të veten. Mendoj që në çdo kohë mësuesi duhet ta tregojë dhe ta evidentojë veten që është njeri. Po nuk je njëri, nuk mund t'jesh as mësues. E kemi thënë që prej mësojntores, ku mësuesit në ishin jo vetëm personalitetet arsimit, po ishin mbi gjitha human, artist, patriot. Edhe në këtë periudhë, nëse ti do të evidentosh si një mësues që ke shpirt dhe ke zemër dhe ke kthyer në mision, është shumë lehtë ta kthesh në mision. E vërtet. Ti duhet energjia mirë. Jusera dhe Iris, cili është profili i një mësuesi të mirë sipas jush? Dhe a e keni atë mësues? Ditët e sotme, ose personalisht, kam nga filloria deri tani, kam njohur mësues ndryshëm, me personalitetet të ndryshëm, por sigurisht, pak në promoshën që unë jam tani, një mësues për ne duhet jetë shumë mirë kuptues, të di si të flasi me ne, si të bisedoj me ne për temat ndryshme, edhe të jenë shumë përkushtuar ndaj nesh. Iris? Unë mendoj që profili një mësuesi duhet të jetë që ti kuptoj fëmijët çfarë do lloj gjëje që ata thonë, të jetë shumë i kuptues ndaj fëmijëve, të mos jetë shumë i rrept, sepse edhe fëmijët mund të mos kënaqen shumë, por gjithsesi të ketë disa rregulla dhe jo të jetë shumë dolëshues me fëmijët. Mos jetë kështu shok edhe shoqe me të ketë një autoritet. Po. Ju keni le të themi, në thonjë za frik, autoritetin e mësueseve ose të mësuesit ku jeni, në shkollat ku jeni? Jo, nuk e kam. Keni patur ndonjëherë debate, kundërshtime, mësuese, nëse me mësuesin, për temat të ndryshme, sjellje të ndryshme të uajat? Një rast ka qenë që kam pasur debat me mësuesen,
ka qenë një djalë që po e bullizonin, edhe mësuesja në vend që t'i fliste atyre të që po e bullizonin djalin, filloi të thoshte atë djalit ti pse e mban veten kaq të ulur, pse nuk ju kthen mbrapsht përgjigjen, në vend që t'u fliste bullizuesve. Jusera? Po, ka raste të shumta në fak, sepse për shembull me tema të ndryshme, opinioni i një mësuese për një temë caktuar nuk përputhet ndoshta me opinionin tim, edhe mund të kem rënë kundërshtim me mësuesin ose nuk kam rënë dakord me diçka që mësuesi mund të ketë thënë. Ju kam folur besoj prindrit se si kanë qenë mësuesit e dikurshëm dhe si janë mësuesit e sotëm. Ju arrini dot të bëni një lloj krahasimi si në bazë të këtij modeli që prindrit ju kanë servuar? Jo vetëm prindrit, gjyshrit dhe mësuesit na e thon shpesh që kemi patur, kemi qenë ne më autoritar, sot mësuesit janë më të butë me ju. Janë më të butë me ne, si janë pak më ndryshe. Kurse mësuesit, domethënë, të më brezave të brezave të mbarshme, ishin pak më trepë se sa në ditët e sotme. Ju do ta dëgjonit një mësues të rrept apo një mësues të butë që të ishte shumë afër, të kishte si shok dhe si shoqe? Unë do doja që mësuesi të ishte kishte si shok dhe shoqe të cilëmi ne, por gjithsesi të kishte edhe disa rregulla dhe gjëra. Ti ishte pak i rrep. Ka ndryshuar autoriteti, Joy, i mësuesit në ditët e sotme. Ka ndryshuar shumë fort. Kam thënë pas herë sot në program, mësuesi përballet me një lloj sfide për autoritetin e vet, nga sjelljet e nxënës dhe të brezave. Shiko, Niki, autoriteti nuk vjet asnjëherë me dhunë, me forcë. Me dhunë dhe me nervë, se s'desha asta përmend fakt shprehjen dhunë. Por në qoftë se ti punon sistematikisht dhe nxënësit të sytë tu, nxënësit apo studentët, shohin që ti je njëri ndershëm, je njëri apasionuar, atë gjë që e jep vërtet, dhe nuk e jep një pjesës dhe pjesën tjetër e lep, hajt mos ta jap të plot, sepse më vjen në kurse private ose etjere tjere. Pra në qoftë se ti je i pastër, edhe nxënësit nga klasa parë, deri, edhe që në qerdhe, madje, fëmija i sotshëm ka informacion dhe të dallon. Je i pastër apo si je i pastër? Nëse je i apasionuar dhe shumë i qiltër para nxënësit, para studentit, gjithmonë ti do jesh i pëlqyer dhe do jesh njëri që nuk harrohesh kurrë dhe s'ka gjë më të bukur për një mësues se mos harrohet. Dhe mësuesi mban mend mirë nxënësin, o shumë të mirë o shumë të keq. Nuk ka nxënës të keq sipas tij. Unë e di që keni kohën të limituar sepse na hyn parlamenti gjithmonë në kohën në minutazhin tonë. Se do t'ju çojë të mimoza, kemi bërë tortë mimoza, kështu që me gocat. Po, unë dua pak të dy mësuesit e mi për shembull model që unë kam ndjekur. Janë për fatin tim ka qenë edhe daja ime. Lek Hajdari dhe Maria Hajdari, dy njerëz special që kanë punuar me pasion të jashtëzakonshëm në gjithë vitet e jetës së tyre. Sot janë në pension dhe kanë shënjuar, madje unë dajen time kopjoja mënyrën se si bënte ato konceptet edhe konspektet e veta që në katërt mëngjesit, që ngriheshe i sistemonte në fletushka të vogla, i strukturonte në mënyrën më të bukur dhe i jep të përnzonësit. Edhe sot e kësaj dite, unë vazhdoj e mbaj blok me shënime, ndonë se ka laptop, ka kompjuter, ka iPad, ka gjithka. Ke marrë të organizimin, ke qënë organizuar. Unë kam marrë të loj organizimin, se pa ka qënë modeli më i mirimi. Ti përse të vlerësimet, e në ditët e sot me? Ka nota me hatër të kju, për shkak të opinionit, ndëryrjeve? Të shkolla ime nuk mbajnë me nota me hatër, po ne mësuesit na shpjegojnë mirë që neve t'i kuptojmë çdo gjë, edhe kur jemi para tesit, na thonë të gjitha pyetjet që do kemi, që neve t'i jemi gati. Të përgatitemi. Edhe, po, të përgatitemi për çfarë do kemi në test. Ka ndonjë risk që ke marrë notën mbi atë që meritoje, ose nën atë që meritoje që kishe dhënë te teza? Jo, nuk e di, po mbaj mend në klasë të katërt ka marrë një herë një notë që mua nuk më ka pëlqyer. Ka qenë një 8 në matematik, sepse kisha ngatruar një problem që e dija shumë mirë, vetëm se ishte emocioni që kisha te testi edhe si reagove ti, çfarë i the mësuesit? Në fillim ishte duke e parë mësuesi me çuditshën e testi im ky. Edhe pastaj thjesht e mora testin ja tregova mamit. Niki, këto janë nxënëse shumë të mira. Janë prezantuese të ardhshme, më the. Prezantuese të ardhshme. Bën kurse për vjeni në shkollë apo në kurse më mirë? Jusera. Në shkollë edhe në kurs. Sepse në të dyja keni edhe aty mësues edhe në shkollë gjithashtu. Ndërkohë për pyetjen e Irisit për vlerësimin, ku ndihesh ti më mirë? Në cilën lëndë dhe ku të ka ngrënë ndonjëherë hakun mësuesi ose mësuesi? Mendoj që nuk ka mësues që ta
Sa të mira që jeni këtu. Jo, ka raste shumë të në fakt që mësuset majnë me hatër, që mbajnë me hatër shumë dzënës, pak të në kam hasur shumë. Por në përgjithësi, jo. Tregojnë drejt me nëzënës. Një kemë mësuset sot janë para një sfida, që vërtet këto janë nëzënës shumë të mira me vjeta, por a je në gjëndje që ti të edukosh dhe të kthesh në rrugën e dijes një nxënës që është problematik. Aty është sfida mësuesit. Është vërtet. Ajo është sfida dhe ai ti i aftë të gjesh edhe të zbulosh talentet tek fëmijët që ti ke përballë. Ku nxënësi dhe fëmia sot ti kthehet dijes, ti kthehet leximit, ti kthehet shkollës mos e braktisi. Ky është misioni mësuesit sot. Mësuesi Albana me torta mimozën po i pret goca dhe xhojin për të provuar tort mimozën, ndërkohë me vrap shkojmë që ta testojmë dhe ta degustojmë tortën. Shkoni ndërkohë bashkë ne do të shihemi pas publicitetit. Shpejt e shpejt kam një libër shumë interesant, Gruaja e ngrënshme, jashtë kontestit të 7 marsit, por që do ta shpjegoj bashkë se për çfarë bëhet fjalë me Loreta Berhamin. Ju pres. Gruaja e ngrënshme, sepse një nga autoret më të mira të letërsisë bashkohore, Margaret Atwood, që është edhe autore e testamentit apo edhe rrëfenjes së shëbëtore që kemi promovuar këtu në Rreze Dielli, sepse ka zgjedhur pikërisht një temë të tillë, kaq ka satirë, ka brenda humor të zi, për të na treguar se pse pikërisht bëri që kësaj gruas, në personazhin kryesor se e prezantova edhe në fillim të emisionit, t'ia heqë ushqimin. Mirë se erdhe, Loreta. Mirë se të gjeta, Niki. Ç'është ky botim? Atëherë, Gruaja e ngrënshme është faktikisht është romani i parë i Margaret Atwood, është botuar në vitet 70, në 69, në mos gaboj, dhe ajo këtu rimer ose të themi paraqet për herë të parë temat që i ka rimar në vepra të ndryshme. Me siguri kemi temën e konfliktit midis gjinive të ndryshme dhe kërkimit të identitetit të, në këtë rast, të një gruaje, pra lidhet me temën e feminizmit, por në të gjitha temat e Atwoodit, kërkimi identitetit personal është shumë e rëndësishme. Kemi dhe temën e konsumizmit, çfarë na bën në sistemin modern kapitalist të shkojmë në ekstreme dhe të humbasim veten ton duke e kthyer veten ton në një mall të konsumueshëm për kënaqësinë e botës që na rreth ton, për kënaqësinë e shoqërisë, për kënaqësinë e këtij spektakli të madh që secili nga ne jep në mënyrë të vazhdueshme. Serviruar nga media dhe një lloj kanibalizmi emocional. Eksakt, dhe është shumë në libër pra preken këto tema që janë, po të konsiderojmë faktin që ka kaluar 50 vjet që kur është shkruar libri dhe kur është botuar, janë jashtëzakonisht bashkohore dhe duket sikur ajo i ka shkruar tani, sot, dhe prek këto tema janë shumë aktuale. Dhe ka tre momente të naracionit, mënyra se si e rrëfen, si e tregon. Atëherë, libri në të vërtet është rrëfimi i përpjekjes së Marianës, këtij personazhi kryesor, kësaj vajzës së re, të themi, për të dalë nga ajo që ajo ndjen si një çark. Ajo ndihet e në kurth midis pritshmërive të ndryshme që kanë, do thoja unë, tre personazhe kryesore, megjithëse janë ndoshta në disa raste janë personazhe koral, pra kemi të fejuarin, djalë i ri i suksesshëm i cili pret nga Mariana që të përmbush këtë rolin e saj si bashkëshorte e ardhme. Kemi shoqet e saja, të cilat gjithashtu presin që ajo të bëhet nën, pra si të themi hapi i dytë mbas martesës është të qenit nën dhe gjithë çfarë implikon kjo, dhe mshuria, dashuria, vetë sakrifikimi etj etj. Kemi edhe të themi personazhin e tretë, po ky është personazh koral, është ndërmarrja në cilën punon, e cila i ka pritshmëritë shumë të kufizuara. Mariana në vetvete është ambicioze, do donte të përparonte në karrierë, po që në mënyrën se si trajtohen gradë, në mënyrën se si është strukturuar puna në atë lloj ambienti, është shumë e qartë që kontributi i saj është me datë skadence. Dhe data e skadencës është përsëri data kur ajo do vendosë të marrë këtë rolin që shoqëria i ka veshur përsipër që është bashkëshorte dhe pastaj nën. Dhe ajo e ka shumë të vështirë ta imagjinoj veten në një tjetër mënyrë, në një tjetër ekzistencë, në një tjetër zgjidhje për veten e saj. Dhe nuk është se nuk i do këto gjëra.
edhe mund t'i doj, biles, në mënyrë koshente, ajo do të konformohet, do të t'i mjaftonin, do të ishte e lumtur. Ama fakti që nuk i ndjen të vetat, po i ndjen të imponuara, i krijon një kompleks nervor, shumë një gjendje nervoze goxha të theksuar, aq sa fillon dhe zhvillon një anoreksi. Sot do quaj anoreksi nervore. Pse ka gjetur pikërisht këtë detaj, Margaret, për personazhin e vet? Shiko, e vërteta është që është një patologji që sidomos, do thoja unë, të themi 20-30 vitet e fundit, është jashtëzakonisht e përhapur dhe është bërë gati e publicizuar, pra, kur e ka shkruar ajo libri, nuk ishte kaq e përhapur, po, është një fakt jetës që shumë gra, edhe shumë meshkuj, kur kalojnë periudha stresuese, kur kalojnë periudha me ankth e tjerë, një nga reagimet që trupi të t'japi është refuzimi ushqimit. Dhe në rasin e Marianës, ky bojkot vazhdon, fillon pak nga pak, pra në fillim është refuzimi i mishit, pastaj i ushqimeve tjera, një grupe ushqimore, fillojnë dhe i neveriten. Dhe metafora është shumë e qartë, metafora është shumë e qartë, çfarë po ndodh me personazhin. Ajo po refuzon ushqimin njësoj siç po refuzon të uniformohet, të përfshihet, të përthithet nga struktura, mbi struktura patriarkale që të tjerët po projektojnë mbi të. Në një farë mënyrë është duke bërë një vetë sakrifikim, njësoj siç po imponon vetes urinë, e cila në ekstrem çon vdekje, ashtu po imponon vetes daljen nga shoqëria, izolimin, sepse frika kush është në çastin që ti rebelohesh, frika është që askush nuk do të doj më, do përjashtohesh, do ngelesh vetëm, do ngelesh pa dashur, do ngelesh pa shoqe, do kthehesh në një paraja, në një gjë që refuzohet nga shoqëria. Po e hanin nga dhe ajo nuk do ta bëj, por trupi po ja imponon. Pra, ka diçka brenda saj që reflekton, diçka në trupin e saj që reflekton parehatin psikologjike dhe emocionale. Dhe është për mua është diçka jashtëzakonisht e vërtetë, të paktën unë kam njohur në jetën time, kam pasur shoqe, mikesha që kanë kaluar situata emocionale të ngjashme. Kam njohur njerëz që kanë flirtuar me anoreksin, edhe njerëz që nuk kanë pasur simptoma fizike, por pare hatin emocionale dhe psikologjike, të cilën e shpreh vetëm kur ndihesh mirë me dikë, kur ke dikë të afërt, dhe as vet nuk e di çfarë nuk shkon në jetën tënde, po ka diçka që shkon. Kjo del shumë qartë në faqet e librit dhe është gjëja që më pëlqen më shumë, është mënyra se si përshkruhet. Është zgjidhje pozitive autorja apo t'ia lëm lexuesit për ta dhe pse kjo kopertin? A është ky është titulli originalit apo jo gruaja e ngrënshme? Ti gruaja e ngrënshme është titulli originalit. Dorsta kopertina më duket se nuk është kjo, ju keni zgjedhur një kopertinë të tillë. Çfarë simbolizon, çfarë metafore ka vetë? O po, është një mesir në krahas. Sepse është, shiko, gruaja e ngrënshme është ironia ose të themi është mënyra se si ndihet Mariana dhe është pjesë e satirës që bën Margaret Atwood ku nëse e çuar në ekstrem, kjo lloj situate, kjo lloj projektimi do të na bënte të tërë mallra të konsumueshëm. Të tërë do jetojmë në funksion jo të asaj që duam dhe nuk jemi të aftë as ta dimë se çfarë të tjerët duan. Por në funksion të asaj që të tjerët duam, i kthehemi në mall. Dhe kopertina bën ironi mbi këtë gjë, pra sepse është diçka e bukur me ngjyra për tu parë dhe të tërë duam të jemi të bukur me ngjyra për tu parë, po a duam të jemi të tërë të ngrënshëm dhe të konsumueshëm? A ja vlen? Për në rastin konkret në vitet në kohët tona për disa like më shumë apo për disa followers më shumë, para 50 vjetësh bëhej fjalë për të krijuar jetën familjare e katalogut, po atë një katalog martesa, fëmijë, të rregullt, që është sot kanë që për shumë veta mund të jetë absolutisht receta e suksesit, receta jo e suksesit, receta e lumturisë. Por nuk është e thënë të jetë për të tërë. Dhe lufta që Mariana ka bërë për emancipim është kjo që secila nga ne duhet të ketë mundësin të zgjedh vetë. Dhe jo të imponohet nga shoqëria. Jo të nga bëhet një lavash truri, jo të imponohemi, jo të bëhemi të ndihemi në faj, se ka pastaj
metodologi të ndryshme se si se cili nga ne kushtëzohet. Dhe në këtë mes është absolutisht... Në linjë feministe kjo është besoj metafora më e goditur që Margaret është, ka zgjedhur. Është një libër që absolutisht ka përmbajtje goxha të thellë dhe të fortë feministe dhe prandaj dhe e kemi zgjedhur si pjesë e kolanës Lotus që dashi pa dashi i ka dalë libri me sa i hodha një sy, metafora, humor të zi, narracioni ndar në tre faza të caktuara në mënyrën se si ai rrëfehet. Është shumë e bukur fakti, ajo, shiko, Margaret Atwood është mjeshtre e sajesës, e gjetjes gjithmonë të një mjeti të ri rrëfimtar për ta bërë historinë më interesante dhe më tërheqëse dhe në rastin me gruan e ngrënçme ka eksperimentuar me vetën e rrëfimit. Romani është ndarë në tre pjesë, pjesa e parë dhe pjesa e tretë rrëfehen në vetën e parë. Pra, është Mariana ajo që na flet dhe në pjesën qendrore në mesit kalon në vetën e tretë sepse është dhe pjesa ku Mariana fillon e shkëputet nga trupi i saj. Pra trupi i saj fillon dhe bën gjëra që ajo s'do donte që ai të bënte dhe shkëputja nga vetvetja reflektohet edhe në mënyrën se si rrëfehet historia. Shkëputja nga vetvetja po a e rigjen veten Mariana, le t'ia lëmë lezuesit është për ta. Është fundi hapur, këtë mund ta them. Që vërtet është një fundi hapur. Dhe interpretuar sipas gjendjes emocionale, kështu që e gjen veten kushdo një grua në ditët e sotme që ka pikërisht të përjetime emocionale që nuk janë të pakta për hir të së vërtetës. Unë falenderoj shumë. Faleminderit. Gëzuar 7 marsi. Gjithashtu. Faleminderit që sjell gjithmonë botime kaq interesante që kanë dhe mesazhe të thella dhe të forta. Ju falenderoj që na keni zgjedhur të qëndroni përpara ekranit të Report Televizion. Vazhdoni të qëndroni në programacionin ton. Gëzuar dhe një 7 marsin të gjithë mësuesve. Mirupafshim.